Zoti Basha Tillon, mund të një pyetje shkurtër në lidhje me ekonominë. Ju keni propozuar deri më tani kryesisht keni propozuar masa që shkojnë për biznesin e vogël, por dhe për qytetarët të cilët kanë humbur vendet e punës apo një pjesë të tyre janë në karantinë. Ka Partia Demokratike një plan të dytë i cili shtrihet sa i përket sektorit bujqësisë, turizmit apo dhe sektor të tjerë të cilët preken ndjeshëm nga kjo situatë? Pa diskutim. Gjatë orëve të fundit, disa prej sugjerimet për këtë çështje i kemi bërë dhe publike. Edhe desha t'i ndaj shkurtimisht me ju disa prej tyre. Në vimësi, kemi kërkuar... Më dëgjoni? Po. Kemi kërkuar që qeveria të përgatis dhe të prezentoj planin strategjik të veprimit për mbështetjen financiare të ekonomisë, në të gjithë sektorët e ekonomisë, natyrisht si pas skenarve të zhvillimit të pandemisë dhe pasojave që pandemia ka. Vetë qeveria ka folur për plan A, B, C, po përveç gërmave nuk dim asgjë tjetër. Së dyti kemi kërkuar rishikimin e buxhetit dhe transparencën për çdo investim kapital, ndërkohë që mirëmbajmë apo mbajmë akoma garantojmë akoma mirëmbajtjen dhe investimet kritike për sektorët strategjik. Së treti kemi kërkuar zbatimin dhe përfundimin e paketës parë ekonomike e cila është e vonuar në zbatim, ju a thashtë pak më herët. Dhe kjo du të bërë në mënyrë transparente me shifra zyrtare të zbatimit paketës, sa dhe kure kam përfituar. Së katërti, qeveria du të heqë të gjitha procedurat burokratike për shqyrtimin e kërkesave për asistencë, ato grykat e shisheve, ku i kërkohet një gjë, pasta një gjë tjetër, për të shkurajuar përfitimin e asistencës financiare që i garantohet me ligj, i garantohet me vendim Këshillit të Ministrave, që zbaton ligjin, i garantohet pra në letër, por nuk i garantohet në praktik. Mira e mira qytetarë nuk arrin të marrin dot parat të cilat qeveria ka ndarë, aq sa ka ndarë, aq sa që janë, pa mjaftueshme, pa aq sa janë, sepse ka burokraci të cilat i ndalojnë të marrin këto përfitime. Kemi kërkuar po kështu shlyerjen pavonesa të gjithë kërkesave për rimbursimin e TVSH-s. Shikoni, ka një parim që në situatë tillë duhet të me siguri e keni dëgjuar shprehen të injektosh likuiditet. Do të thotë, të injektosh para. Për fat keq, po i kërkohet të injektoj para një qeverie që ka thithur para. Sepse ata që ndjekin ekonominë mes jush apo mes qytetarëve e din fare mirë se sot detyrimet e shtetit ndaj biznesit në formën e detyrimeve të papaguara kontraktuale apo të mungesës së rimbursimit, mos rimbursimit të TVSH-s, detyrimeve të prapambetura të rimbursimit të TVSH-s, janë më të larta se sa zalla mahia që kanë ngritur para 7 vitesh në vitin 2013. Tani, pra kemi një qeveri e cila ka thithur likuiditet. Ku në fakt, dhe kjo ka ndodhur para krizës, ku në fakt çdo qeveri sot po injekton likuiditet, po injekton para në ekonomi dhe tek shtresat e nevojë. Dhe besoj të gjithë keni para të hartën e publikuar nga institucionet ndërkombëtare financiare që Shqipëria është vendi me paketën më të ulët ekonomike dhe sociale në Europë. Sot na u tha e kundërta, sot tha jemi vendi me paketën më të lartë, s'është e vërtetë. Nuk është e vërtetë. Ose është një gënjeshtër, ose njësoj e pafalshme, kemi të bëjmë me një kryeministër thellësisht pa informuar. E vërteta është që Shqipëria ka paketën më të ulët. E ka dhe më të ulët si sa Kosova. Edhe si shifër absolute, edhe si përqindje të buxhetit apo përqindje të prodhimit brendshëm bruto të vendit. Dhe efektet e kësaj, që mos kthehet në lojë numrash, i ndjejnë qytetarët sot. Sepse shqiptarët janë sot njerëzit më të pambështetur, duke filluar me ata që kanë nevojë e duke vazhduar me biznesin që është në pasiguri totale. Sa e përket çështjes së produktit bujqësor dhe blektoral. Këtu ne kemi një propozim i cili parashikon në radhë parë një sjellje krejt të ndryshme sa i përket garantimit që i gjithë produkti bujqësor dhe blektoral i fermerëve shqiptar të jetë në treg. Ky është momenti, këtë po bëjnë dhe vende tjera, që produkti i fermerëve shqiptar të jetë i gjithë në treg, jo në kanal. Gjithçka pra të orientohet drejt produktit vendas. Dhe njëkohësisht duhet shikohet me përparësi që edhe sa i përket rimbursimeve, edhe sa i përket
mbështetjes që po përfitojnë bizneset tjera të vogla, fermeri shqiptar që përbën gjysmën, po thuaj se gjysmën e ekonomisë shqiptare, të mos diskriminohet siç ka ndodhur deri tani.